Një pjesë shumë e rëndësishme e mësimdhënies së Zotit tonë Jezu Krisht, po ta lexojmë me kujdes Ungjillin, janë dhe paravolit. Paravolit janë historira, herë me bazë të vërtet, herë historira të trilluara, artistike, të cilat shpesh fshehin metafora për të dhënë një mesazh të caktuar. Kjo ishte një praktikë shumë e njohur nga mësuesit dhe filozofët e kohës ku jetoi Zoti Krisht, pra 2000 vjet më përpara. Pra edhe po të shkojnë në Athinë në lashtë, një praktikë e filozofëve të Athinës, pra filozofëve grek, ishte që tregonin dhe historira, për të dhënë mesazhin e filozofisë së tyre. Kështu pra dhe Zoti Krisht shpesh e ilustronte mësimdhënien e tij me historira nga jeta e përditshme. Herë histori të bujqërve, herë histori të vreshtarëve, apo histori të tjera analoge. Për shembull, një histori shumë e bukur, ose një paravoli shumë e bukur, është paravolia ose shëmbulltyra e vreshtarëve të këqij. Tash unë dua që ta lexoj pak Ungjillin, që ta bëj më të kuptueshëm për juve. Dëgjoni një shëmbulltyr tjetër. Ishte një zotëri shtëpie i cili mbolli një vresht. E rrethoi me gardh, gërmoi një vend ku të shtrydhte rrushin, ndërtoi një kull dhe mbasi u abesoi disa vreshtarëve, u nis në një vend të huaj. Dhe kur erdhi koha e të vjelave, ai dërgoi shërbëtorët e vet tek vreshtarët për të marrë frutat e tij. Por vreshtarët i kapën shërbëtorët e tij, njërin e rrahën, një tjetër e vran dhe një tjetër e vran me gur. Përsëri ai dërgoi shërbëtorë të tjerë më shumë se të parat. Dhe këta vreshtarët i trajtuan në të njëjtën mënyrë. Më në fund ai dërgoi atyre birin e vet duke thënë: "Për ti bir do të kenë respekt." Por vreshtarët kur e pan të birin i thanë njëri tjetrit: "Ky është trashëgimtari. Ejani ta vrasim dhe marrim si pronë trashëgimin e tij." Dhe e kapën, e nxorën jashtë nga vreshti dhe e vranë. Tani kur të vijë Zoti i vreshtit, çfarë do të bëjë këtyre vreshtarëve? Dhe ata i thanë: "Ai do t'i vras keqas këta faqezi dhe do t'u abesoj vreshtin vreshtarëve të tjerë, të cilët do t'i japin prodhimet në kohën e tyre." Auditori që dëgjonte këto paravoli ishin kryesisht judenjt, pra populli i Izraelit, i cili kishte shekuj të tërë që priste ardhjen e Mesias, ardhjen e shpëtimtarit. Dhe ndërkohë ata lexonin çdo të shtunë shkrimin e shenjtë. Shkrimi i shenjtë ishte pjesë nga Torahu, pra 5 librat e Mojsiut, ligji i ri për të rirë, Eksodi, Levitiku e tjera, gjithë pra historitë 5 librat e Mojsiut. Zanafilla, pra Eksodi, Levitiku, ligji i ri për të rirë, shumë më radhë. Dhe përveç saj lexonin paralelisht me Torahun, lexonin dhe librat e profetëve. Çdo të shtunë, sabatin mblidheshin në sinagogë ose në tempullin e Jeruzalem, gjithë dhe lexohesh fjala e Perëndisë. Dhe ata e dinin që një ditë do vinte shpëtimtari. Pra ishin të mirë, ishin të formuar fetarisht. Ndërkohë që elitat, që duhet ishin super të informuar, të mirë informuar, të sqaruar e tjerë, se si do vinte shpëtimtari, çfarë mesazhesh do jepte, e si duhet të silleshin këta tani me shpëtimtarin, me birin e Zotit. Dhe prandaj Zoti qëllimisht i jep këtë paravoli për të marrë ata mesazhin. Shiko, për t'i paralajmëruar. Perëndia
mbolli një vresht dhe ky është Izraeli. E Perëndia është pronari i vreshtit. Vreshtarët kush janë? Priftërinjt, farisejt, levitët, skribët, saducejt, që përbënin elitat fetare, politike të Izraelit në atë kohë. Dhe Zoti priste nga këta dhe nga gjithë populli që të jepnin frute. Prandaj thot dërgonte profet, thot. Dërgonte shërbëtor, thot. Por këta thot i keq trajtonin shërbëtorët. Pra po i paralemronte që ju jeni sjell shumë keq me profetët që ju solli Perëndia para meje. Tashi në ditë e fundit Perëndia po dërgon birin, pra unë erdha në botë tash. Kini kujdes se si do silleni. Ishte një paralajmërim për ta. Madje thot në fund, si mendoni, çfarë do bëj Perëndia, thot, me këta shërbëtorët e linjit, që i vran shërbëtorët, thot, dhe vran dhe birin fund fare, thot. Dhe çfarë i thanë ata, thot? Ata i thanë, do t'i vras keqas ata faqezin, thot, dhe do t'u abesoj vreshtin vreshtarëve të tjerë, të cilët do t'japin prodhimet në kohën e vet. Pra ishte një paralajmërim i frikshëm që në rast se tashmë edhe me birin do silleshin një lloj si me profetët, Izraeli do ta humbiste statusin e të qenurit populli i zgjedhur i Perëndisë. Zoti do ta hiqte bekimin nga Izraeli dhe do t'i jepte një popull tjetër. Kush është ky popull tjetër? Të krishterët, që pranojnë Krishtin si Zotin dhe Shërbëtarin dhe japin frute, se është e rëndësishme që ta theksojmë, por që japin frute në kohën e vet. Se në rast se edhe ne si krishterë që pretendojmë që jemi popull i zgjedhur i Perëndisë, të dashurit e Perëndisë, që pagëzimin e na ka bërë bij të Perëndisë sipas hirit, nuk i japim këto frute, mos vallë do ndodh më mira më keq se sa me Izraelin. Mjafton të referohemi historisë dhe do kuptojmë se sa rënd e pagoi Izraeli sjelljen e tmerrshme që bën me birin e Perëndisë, pra kryqëzimin, vdekjen pra e birit të Zotit. Sepse e vran me ndërgjegje, jo nga padituria, jo nga mos kuptimi, sepse i lajmëroi, i paralajmëroi vazhdimisht. Dhe ata këmbgulin. Dhe thot, çfarë thot aty kur e dëgjuan, thot ata, e kuptuan, thot, që Isu i përfliste për ta, thot. Dhe krerët e priftërinjve, thot, kur i dëgjuan shëmbulltyrat e tij e kuptuan se po fliste për ta dhe kërkonin ta kapnin, por kishin frikë nga turmat se ata e konsideronin profet. Pra, është e rëndësishme që kur lexojmë këtë histori, të kuptojmë pra simbolikat. Dhe unë po i përsëris edhe një herë nga e para të gjitha këto metaforat që përmenden këtu. Pra, kur themi zotëria, që kishte atë tokën, është Perëndia, që mbolli vreshtin. Kush është vreshti? Populli i Izraelit, tha. Po gardhi që rrethoi vreshtin, thotë, është ligji i Mojsiut, ligji që dha Perëndia nëpërmjet Mojsiut. Vendi ku shtrydhet rushi është tempulli Solomon, që ishte në qendër të Jeruzalemit atje. Po kulla, thot, se të ndërtoi një kull, thot, që të mbronte vreshtin. Jeruzalemi. Aty ishte qendra e popullit. Aty ishte tempulli, aty ishin priftërinjt, aty ishin mbretërit, aty ishin princerit, aty ishin udhëheqja e gjithë Izraelit. Po vreshtarët, kush janë vreshtarët? Si tham, priftërinjt, skribët, farisejt, saducejt, të gjithë pra elitat e asaj kohe në Izrael. Shërbëtorët që u vranë me gur kush janë? Janë profetët. Dhe ne dim gjithë shumë mirë se si vuajtën dhe pësuan nga judejt profetët që i dërgoi Perëndia tek populli i Izraelit. Po biri i këtij zotërisë që përmendet, kush është? Është Jesu Krishti, biri i Perëndisë pra.
të cilin, thot, e thot këtu, shëmbulltyre, thot, e nxorën, thot, nga vreshti, nxorën jashtë vreshtit, dhe e vranë, thot. Kështu bën dhe Judin. E nxorën, e kapën, e nxorën jashtë qytetit dhe e vranë. Golgotha është jashtë Jeruzalemit. Pa tashi, imagjinoni tashi, Zoti u para tha, ore, ju keni në plan të bëni këtë, mos e bëni këtë. Se do pësoni. Dhe e dim shumë mirë se rodhi historie, i priti prapë Zoti dhe mbas ngjarjeve që ndodhin në Jeruzalem pra kryqëzimit dhe ngjarjes së tij, priti edhe 40 vjet. Të pendoheshin, nuk u pendohen. Si thanë aty, gjaku i këtij njeriu rënë mbi ne me fëmijët tanë. Dhe si ra ky gjak? 40 vjet, mbasi nuk u penduan, Zoti i priti tham 40 vjet, këta bën një kryengritje në mbar Palestinë, mbar Juden. Kundra legioneve romake, vranë e prenë, rimorën qytetet e tyre, gjoja i çiruan dhe nuk shkoi vonë, por Roma dërgoi legionet e saj me krye generalin Tito, i cili e rrethoi qytetin për një vit me radhë, hyri mbasi e shkatroi muret e qytetit, hyri në qytet dhe ka bërë një masakër të tmerrshme, i theri shumicën e banorëve që gjeti aty, çfarë mbetën i shiti si sklever në Rom, shkatroi komplet qytetin, madje edhe tempulli që ishte një kryevepër arkitekturore, i vun flakën, dhe çfarë ndodhi? Nga që faqet e mureve ishin të rrethuar me pllaka ari, dhe ari shkrinte nga nxehtësia e zjarrit, thot, që të merrnin copat e arit, hiqnin gurët dhe merrin ari, hiqnin gurë merrin ari, derisa aty thot, siç tha Zoti, profecin, nga ky vend s'do mbetet gur mbi gur. Dhe realisht nuk mbeti asnjë gur nga i tempull që i thanë zënë, o Zot, shiko çfarë tempull i madhështor. E pra me të vërtetë po ju them, nga ky vend s'do mbetet gur mbi gur. Sepse koha e tempullit, koha e dhjatës, koha e popullit të zgjedhur Perëndis mbaroi. Sepse ata nuk dhanë frute kur erdhi koha për të dhënë frute. Dhe është një mesazh të cilin edhe ne, si të krishterë, duhet ta lexojmë mirë. Ne, si priftëri, po dhe ju si besimtar, duhet ta lexoni shumë mirë këtë mesazh. Zoti pret nga çdo besimtar që t'japim frutet e besimit. E kam thënë që të besosh se ekziston Perëndia nuk është virtyt. Si thot Shënjakovi, edhe djalli thot ka Perëndi, sepse shikon me sy, po nuk bën vullnet në Perëndis. Pra besimi ynë pa vepra është i vdekur. Kush janë veprat e besimit? Si e kemi thënë neve? Lëmosha, lutja, agjërimi. Pa këto tre komponent, besimi quhet i vdekur. Prandaj ftohemi nga Perëndia që neve të japim frute. Po, në librin e Ungjillit të Dhjatës së Re, shikojmë që tek Ungjilli sipas Johanit, vetë Zoti Krisht e identifikon veten dhe thot, unë jam hardhia e vërtet dhe ati im është vreshtari. Pastaj çfarë thot në raport me neve? Unë jam hardhia, thot Zoti Krisht. Ju jeni shermendët, degët. Çfarë bën vreshtari? Kur e shikon që një deg nuk jep frute, e pret dhe pastaj e hedh në zjarr. Kurse ato që japin frute i krahasit dhe jep që t'japi dhe më shumë frute, më shumë prodhim. Kush qëndron në mua dhe unë në të, jep shumë frute, sepse pa mua nuk mund bëni dot asgjë, thot Zoti. Pra, arsyeja kur neve studiojmë paravolit, është që të kuptojmë thelbin, jo thjesht ta shijojmë si histori. Fatkeqësia e sotshme është e shumë njerëzve bashkohor dhe e kanë vënë sidomos në kulturën perëndimore, e shikojnë Ungjillin si një libër filozofik. Edhe thonë, sa shprehje bukur filozofike, thotë ai. Sa bukur e ka thënë ai. Edhe kaq. Edhe kënaq veshin, është sa bukur, thotë, ka shkënaqësi ta dëgjosh, thotë. Po nuk e shikon që kjo fjalë, në qoftë se nuk mishërohet në jetën tonë përditshme, është fjalë boshe. Dhe Ungjilli
nuk është thënë thjesht për të treguar si një filozofi, si filozofët e lashtë grek. Ungjilli është fjalë e jetës. Ne e dëgjojmë dhe kemi për detyrë ta vëmë në jetën e përditshme, ta vëmë në zbatim. Nëse fjala e Perëndis këtej hyn e këtej del, s'ka kuptim. Ku është sfida sot për shembull? Sot për shembull, njerëzit, më themi është koha mbani mend, në historinë e njerëzimit ku spirali e historisë ka arritur kulmin e vet. Për sa i përket diturisë, zhvillim teknologjik e gjithçka. S'ka pas asnjëherë në historitë e njerëzimit një masivitet kaq të madh, një qasje kaq të madh kaq arsimit. Sot nuk diskuton njëri filloren, shumica janë me shkollë të mesme, po një përqindje të lartë është në fakultetesh me shkollë të lartë. Pra nuk janë të paarsimuar njerëz si dikur, që mjaftoi vetëm me fjalën që dëgjonte nga prifti në kish dhe vinte në zbatim në jetë të përditshme dhe kaq, sepse ai s'kishte kohë, s'kishte mundësi. Domethënë njerëzit bën një jetë aq të thjesht, punonte tokën, punonte baçën, mbante 10 kokë bakti, ushqente familjen dhe lodhi nga mëngjesi deri në darkë, si thotë ke Psalmi 103, del njeriu në punën dhe në mundimin e tij të gjerë në mbrëmje. Për të siguruar ato që i duhen, një jetë shumë të thjeshtë. Sot i kanë mundësi njerëzit që dhe pa punuar të jetojnë, të shkollohen, të kenë libra pafund e njërin tjetrën. Na dikur për shembull para 100 apo 200 vjetësh njerëzit nuk e kishin këtë luks, kishin nga një ungjillë në dorë. Ungjilli ishte gjë e shtrenjtë se bëheshin me dorë, bëheshin me edhe makinerisë kishin. Edhe ato kur u shpik shtyp shkronja ishin shumë të shtrenjtë. Dhe mund të kushonin flori që të kishin një libër. Që vetëm të pasur mund të kishin një libër. Kurse masa e gjerë s'kishin mundësinë që të kishin një libër. Dhe kënaqeshin me aq sa dëgjonin në kish. Nga ungjilli, nga prifti e kështu me radhë. Por ndryshimi ishte shumë i madh. Njerëzit atëre, atë që e dëgjonin, e vinin në zbatim në jetën e përditshme. Fjalë për fjalë. Sot e kthejnë filozofi. Po nuk e gjen fare të aplikuar në jetën e tyre. Asu thua se bëhet fjalë për një gjë që në sens pa kuptim, pa lidhje me jetën tonë. Janë super të lodhur, duke dëgjuar, duke lexuar, duke parë filma, ka super informacion. Por përveç ungjillit, dëgjon edhe janë 100 lloje të tjera informacionesh. Ajsa ungjilli nuk arrin të ketë jehon dhe rezonancë në jetën tonë përditshme. Nuk na prek. Sepse ne e mbushim mendjen, syrin, zemrën me gjëra nga më idiotët, nga më të kotat, nga më të pavlefshmet, me biseda pafund që bëhen nëpër kafenera, e ku diun se çfarë, dhe nuk ka produktivitet fare. Dhe nga viti në vit, niveli ulet. Kur kam qenë unë në kohën time si student, po mos kishe mbi 9 mesatar nuk sheshe do në fakultet. Të shie kanë bo 6.5. Shie që ka 6.5, çfarë universitet do bëj? Për mua një që e ka 9.8, për shumë, s'ka nivel, për s'është për shkollë. Të mësoj një profesion që t'jetoj me anë profesionit. Së bëhen gjithë profesore, doktora. Dhe njerëzit merren me shumë çka, merren me gjithë çka, dhe me atë që duhet merren, nuk merren. Sot ka pa fund ta bëjnë dhuratë ungjillin, nuk ka marrë njeri ta lexoj. S'kam kohë, jepi libra, si hap njeri. Ja fal, tjetër, na merr ungjillin lexoj, nuk e lexoj. Do t'ju tregoj një histori të shkurtër, ta ilustroj këtë që po thosha, që sa të pastër ishin njerëzit më përpara. Sa të sinqert, atë që e dëgjonin e vinin zbatim në jetën e përditshme. Fjalën e Zotit, fjalën e ungjillit. Tregoj një herë një despot, kishte vajtur për vizitë në një fshat. Edhe bashkë me shon me priftin, mban një predikim shumë të bukur,
Dhe i thot, në rast se ne kemi besim, bëjmë kryqin, ecim, mbi ujë, si që eci Shën Pjetri. I tha, Zot, ta më bëj që dhonë të ecim mbi ujë dhe eci, mbi ujë. Mbaroj predikim, mbaroj kisha, u përshëndet me njerëz dhe mori rrugën për t'ikur. I del përpara një besimtar. I tha, fort lumturi, i tha, hirësi, i tha. Unë tha, sot jam njeriu më i lumtur në botë, i tha. Pse, i tha, despoti? Po ti tha, më shpëtove mua, i tha. Po për çfarë shpëtove? Po ja, tha, që the, bëj kryqin, tha, edhe ec mbi ujë, tha. Unë tha, që të vi këtu në kishta, bëj 2 orë rrugë, tha. Se s'mle lumi, tha. E kam urën 2 orë larg, tha. Tha që unë e zgjidha, tha, bëj kryqin dhe dal mbi ujë, dal madje ku e kam shtëpinë, tha, madam, lumit, tha. Ngeli kështu despoti, ngriu. Tha, unë tha, s'di se të shpërblet, tha, ti sot do vish për drejt shtëpinë time, tha. E mirë, tha despoti, i tha, me që po nafton, tha, e di, e mo rrugën. Ku po shkoni, tha? Po ja, tha, ti bim këtu shkurti, tha. Ku shkurti, ja, tu e lumi, tha, dalim atan, tha. Po jo, tha, se këti është ura, po jo, më tha, a theti bëjmë kryqin, dalim atan, tha. Despoti e kapi, po s'don të dilte, që nuk e kishte atë besim për dalë mbi ujë atje. Tha, di si është puna, tha, ti nisu para, tha, bëj gati shtëpinë, unë do vi, tha, po kam edhe pak punë me prishën dhe do vi, tha, mos ki merak, tha, bëj gati, tha. Edhe i shkreti nuk e dyqoj për keq, te lumi, bëri kryqin, eci mbi ujë, dolim atan. Mas 2 orësh despoti, i lodhur, eci kishte rënë nga ura larg, edhe kur shkoi në shtëpinë e atit, e bekoi, lumroi, tha, sepse ti vërtet, tha, ke një besim, ashtu si duhet ta ketë çdo besimtar. Jo besim intelektual, po besim real që Zoti është gjithmonë pranë nesh. Zoti na shikon, Zoti na dëgjon, Zoti na mbron, na ruan, na shoqëron gjithë ditët e jetës sonë. Kemi thënë që ditën e pagëzimit, Zoti dërgon angjëllin. E besojmë në këtë që është angjëlli gjithmonë pranë nesh, që na shikon? E kemi këtu, pranë. Nëse besojmë që jemi me angjëllin, në krah nuk kemi frikë. E pse do kemi frikë? Nga kush do kemi frikë? Nëse është Zoti me ne, kush mund të jetë kundër nesh, thot shkrimi? Po ne shpesh nuk e kuptojmë ndonjëherë pse na vijnë kaq shumë frikra. Kemi frikë nga nata, kemi frikë nga errësira, kemi frikë nga shkojmë nga një vend në një vend tjetër, mos më ndodhi kjo, mos ndodhi kjo. Dhe jeta jonë është gjithë ankth, gjithë frikë. Jo në rrugë, po edhe në shtëpi kur shkojmë, kemi frikë. Kemi ankth. Bie një ashtu, rrëzohet. Ç'a ndodhi? Ç'a ndodhi? Asgjë s'ndodhi. Mos them këtu për këto supersticione dhe për këto, jo kaloj mace, jo kaloj qeni, jo kaloj... Asaj që bëhet jeta jonë, mjerane fare. Kur flasim për ungjillin, për shkrimin e shenjtë, duhet ta dim që ata që e shkruajtën me anë të Shpirtit Shenjtë. Ishin të frymëzuar. Para se ta hapni ungjillin të lexoni, bëni një lutje. Është urata e ungjillit. Zot njeri dashës, bëj që të shkëlqejë në zemrat tona drita e kulluar e njohjes së ynisate. Çele sytë e mendjes son për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Futna dhe frikën e porosive tua të lumura, që pasi të shtypim gjitha epshet trupore, të mund të kalojmë jetë shpirtërore, duke menduar, vepruar të gjitha ato që të pëlqejnë. Se ti e ndriçimi i shpirtrave e trupave tanë o Krisht Perëndijën, dhe ty a drejtojmë lavdin Atit, Birit e Shpirtit Shenjtë, tani e për herën e tjetër. Amin. Dhe me përullësi, ta hapni ungjillin dhe ta lexoni. O Zot, më ndriço, të kuptoj fjalët që thuhen në këtë ungjill të shenjtë. Mos u përpiqni me inteligjencë t'i kapni fjalët e Zotit. Nuk kapen me inteligjencë. Duhet qasjen ta keni me shumë përullësi. O Zot, ç'a do të thotë kjo? Sa herë ta lexoni do kuptoni nga një gjë të re. Që herën e parë nuk e keni kuptuar.
Për shumë jam çuditur, kur kam lexuar jetën e Shën Serafimit Sarovit, ai jep një interpretim të shkurtër për Psalmin 103, kur thot, ja deti madh i gjerë, atje janë shtërpinj të panumërt, qenie të gjalla, të vogla e të mëdha, atje është dragoi që krijove për të luajtur në ta. Kur e lexon në pamje të parë, thuar që kjo është një himnim i krijimit të Perëndis. Edhe kjo është. Nuk është se përjashtohet, është. Por tani Shën Serafimi Sarovit, një shenjtor shumë i madh i kishës, i ndriçuar nga Perëndia, na thot diçka tjetër nëpërmjet frymës. Thot, kush është deti i madh i gjerë, thot, është shpirti i njeriut. Kush janë qeniet e gjalla të vogla të mëdha? Janë pasionet tona, që gjenden brenda shpirtit tonë. Prandaj, nëse do t'i lexojmë me përulësi, do lexojmë jetët e shenjtorëve, do fillojmë të kuptojmë ca gjëra, sepse ata nga që kishin shpirtin e shenjtë, kishin drejtësinë Perëndia dhe fillonin dhe kuptonin mesazhet e Ungjillit. Sepse ca mesazhe në Ungjill ne i marrim fjalë për fjalë në mënyrë literale, disa fjalë janë të fshehura, janë konvencionale, janë metafora dhe ka nevojë që të zbulohen. Kush është mesazhi i fshehur, kush është kodi për ta lexuar, për ta kuptuar. Një citim tjetër për shembull. Nga jeta e Shën Mark Asketit. Shën Mark Asketi kishte 70 vjet në shkretir. Në fund të jetës, Zoti dërgon një murg dhe i thotë do shkosh në filan vend edhe ecën 40 ditë e 40 net që ta arrijë Shën Marku aty në shkretir. Dhe e ftona, i sa e shikon nga larg e thret në emër këtë murgun, hajde birimi, thot, se të ka dërguar Perëndia, i tha, që ti të njohësh jetën time, që unë të bëhem i njohur nga njerëzit e tjerë, që filani ka jetuar në këtë vend dhe e ka besuar në këtë formë Perëndin. Edhe e futi në shpellën ku jetonte. Dhe duke ditur se ishte i lodhur nga rruga, thot, biri im, thot, shtrona pak tryezën se ky vllai ka ardhur nga rruga është i lodhur. Ai fillon të shikonte kështu. Shpella ishte bosh. S'kishte asgjë brenda. As karrige, as tavolina, as bukë, as gjë s'kishte. Dhe pa pritur, ashtu siç ishin në një vend të caktuar aty të shpellës, u vu një sofër në mes e mbushur me ushqime të freskëta, që i solli angjëlli i Zotit. Dhe ky rinte shikonte i shtangur se ç'ishin gjithë ato që po shikonte syri i tij. Dhe në këtë moment, duke ngrënë, tha, ha birim, tha, ndërkohë ky i flisi, tregonte jetën. Kur erdha këtu, tha, para 70 vjetësh, tha, kam vuajtur shumë birimi, tha, se këtu s'kishte asgjë, tha. Dhe 35 vjeti, tha birim, e kam shuajtur etjen duke pirë ujë deti, tha. E dinë që thot, të shuash etje edhe të pish ujë deti? E keni shijuar ndonjëherë ujin e detit si është? Me shumë vështirësi e kam kaluar birim, tha, kisha shumë tundime, tha. Terreni ishte shumë i egër dhe jo mikpritës, thot. Dhe vuaja për gjëra minimale, tha. Por me hirin e Perëndisë mbijetova, tha. Dhe hiri i Zotit më ruajti, dhe ja si jam këtu, thot, mbas 70 vjetësh, kam jetuar duke lavdëruar Perëndinë. Po mirë, i tha, pa më tregoj, tha, atje në botë, tha, ku jeton ti, tha, ç'a ndodh, tha? Besojnë njerëzit Perëndinë, tha? Besojnë o atë, si nuk besojnë, tha? Po a ka të krishter? Ka, tha, atë si s'ka, tha? Po mirë, tha, jo të krishter, tha, që e ka emrin, tha, Kristo, Stefan, Andrea, Josife, kështu me radhë, tha, vetëm me emër, tha. Po të krishter vërtet si thot Ungjilli, si tha Zoti, po të besoni, ta keni besimin, thot, sa një kokër si nabi, thot, do t'i thoni këtij mali tu, o mal, çohu nga vendi edhe shko në det. Dhe mali filloi të tronditej
dhe filloi të drejtohej për nga deti. Murgu i të merruar filloi të bërtiste. O atë, ndaloj malin se po humbasim, i tha. Dhe shën Marku me qetësinë më të madhe i thot: po dale o mali, tha, unë një shembull mora, tha, nuk të thash vërtet lëviz nga vendi. Dhe i bëri kryqin dhe mali ndaloi në vend. Për të tillë krishterë kisha fjalën, ka në botë? E jo, tha, të tillë nuk ka o atë, tha. E prandaj të thash, tha, që në qoftë se kemi ardhur në këtë jetë, kemi ardhur të japim frute, të bëhemi të krishterë të vërtetë. Çdo njeri nga ne duhet të përpiqet në jetën e përditshme t'i vë në zbatim porositë e Ungjillit. Çdo ditë kemi dhuratë nga Zoti. Të nesërmen asnjë nuk e ka të sigurt. Sot e dim që na e dha dhuratë Zoti, por nesër nuk e dim. Sot ta jetojmë si ditën e parë edhe të fundit të jetës sonë. Me të njëjtin intensitet, me të njëjtën dashuri për Perëndin edhe për njerëzit. Dhe të bëjmë sa më shumë veprat mira që janë në dorën tonë, që mund t'i bëjmë neve. Vepra e mirë nuk është domosdoshmërisht, thot dikush, ja, unë jam i pasur, çfarë vepra është mirë do bëj, unë s'kam mundësi të bëj njerëz të tjerë. Si thot Zoti, thot, edhe një gotë ujë, thot, po t'ja jep një tjetrit, thot, në emrin tim, ma keni dhënë mua, thot. Pastaj si thot kjo fragmenti aty në gjyqin e fundit? Ishe i uritur, më dhe për të ngrënë. Ishe i etur, më dhe për të pirë. Ishe i zhveshur, më veshe. Ishe i sëmur, erdhe më pe. E isha në burg dhe erdhe më vizitove. Këto gjëra të thjeshta që nuk duam para, mund t'i bëjmë neve? Të tregojmë dashuri, vëmendje për njëri tjetrin. Mos ta fillojmë nga shumë larg, nga familja brenda. Çdo ditë le t'i themi njëri tjetrit: mirëmëngjes mama, mirëmëngjes baba, mirëmëngjes vëlla, mirëmëngjes motër, me shumë gëzim. T'i falim një gëzim tjetrit. Jo të ngryshur ne sikur ta mbytën gjemit, që kemi gjithë hallet e botës. Që kur e fillojmë mëngjesin, e fillojmë shumë keq. Kush na e ka fajin? Këta që përmendëm, këta s'ishin asgjë, e këta ishin gjithmonë të gëzuar. Shenjtorët s'kishin asgjë dhe ishin kaq të gëzuar, sepse ishin të gëzuar me gëzimin e Zotit. Gjeni gëzim në zbatimin e Ungjillit.